Se zi reanimacionin, edhe kam kënaqësinë që të kem tëftuar në studio një mjek specialist anestezist reanimator, doktor Erjon Panajoti. Doktor, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Anestezi, reanimacion, herë harohet njëri, herë harohet tjetri, nuk artikulohet mirë, ju e keni shumë merak. Në vërtet. Çfarë është anestezi, reanimacioni si specialitet? Në Shqipëri, ky specialitet është i përbashkët, do të thënë dhe anestezisti dhe reanimatori është i njëjti person, kurse në shtetet të ndryshme të botës, këto specialitete janë të ndara. Anestezisti është më njanë dhe reanimatori ose intensivisti, si i thonë në vëndet anglosaksone, kryejnë detyrat të caktuara. Anestezia vjen nga greqishtja an, që është pa, dhe estezia, do më thënë, pa ndjenja, ose pa qënkoshjend, pa ndjerë diçka, kurse reanimacioni vjen nga reanima, do më thënë nga latinishtja, ri shpirtërim apo ri ngjallje. Dhe kjo është detyra e reanimatorit, që t'japi shpresë apo t'japi jetë dikuj që po vuan ose që rezikon jetën. Ndërkohë që anestezia ka 4 element të rëndësishëm, është mungesa e koshiencës, amnezia, do më dhe mungesa e kujtesës, është mungesa e dhimbjes, që është dhe kryesoria, dhe le themi relaksimi i muskujve, po të gjitha këto të karta sigurohen vetëm në anestezi generale, pra në narkozë, si i thot populli. Dhe të gjitha këto 4 element mund të gjesh vetëm në anestezi generale. Kurse anestezit e tjera që janë, po themi, anestezit lokale, nuk i sigurojnë të katërta to element. Element. Pra, kemi anestezin e përgjithshme dhe atë lokale. Po, një ndarje më e zakonshme është kjo, pikërisht. Anestezia e përgjithshme dhe anestezia lokale. Kur ka nisur që ta aplikohet për herë të parë? Kur e filloi njerëzimi historinë e vetë me anestezin? Po, në... Si pas historianve, me ndohet nbi 3.000 e ca vjet deri 4.000 vjet para rëson, fillimisht kanë qenë substancat bimore, dhe përbërje të bimve, komponent të til formoheshin dhe jepnin anestezi. Po kuptohet jo për qëllime, le themi, më shumë për të krijuar eufori apo hipnoz, se sa për të vënë në zbatim të kryerjes operacioneve. Në ato kohë përdore shumë dhe alkoli dhe fillimisht do të thënë janë përdore në Mesopotami dhe më pas në Egjiptin e lashtë ishë një loj bime që nuk është në Shqipëri mandragora e cila përdore për këtë punë. Më pas filloj të përdore i eteri, bëhet fjalë shumë vonë, eteri zbuluar nga shekulli 8, por përdorimet i ka shumë vonë nga shekulli i 18. Në të njëjtën kohë ka filluar dhe përdorimi i kloroformit dhe pak më përpara tyre përdorimi i oksidit të azotit. Data, le themi, që është zyrtare dhe që është dita botërore anestezisë është 16 tetori 1826. Interesante si datë. Po, është një datë në cilën ka zyrtarisht është, le themi, është bërë anestezi e parë, dhe këtë është më shumë show, të themi, sepse këtë e ka bërë një dentist më e bukura, dhe zbulimi real të eterit e ka bërë dikush tjetër më përpara, një amerikan me emri Long, por bëhet fjalë rreth 20 vjet më përpara ti, por që nuk bëri marketing, le themi, dhe nuk i bëri publicitet punës së vet, dhe humbi shansin për të qenë njeriu babai i anestezisë. Kur ju shikoni një pacient, sepse më duhet të bëj një sqarim, për të gjithë ata që nuk e njohin mirë se çfarë specialiteti është, ne e dim. Anestezi, reanimacioni është specialiteti më i vështirë që ekziston në mjeksi. Dhe sa herë që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku dhe studimet nuk mungojnë, janë periodike dhe shumë të sakta, theksohet që është edhe specialiteti ku mjekët konsumohen më shumë se në çdo specialitet tjetër.
jeni gjithmonë në hije, jeni në front, në linjën e parë, por nuk u shikojnë, jo se jeni të shkurtër. Çfarë vlerëson ju për para se atë pacientin të vinin atë vdekjen e përkohshme, po themi? Gjithmonë para çdo lloj operacioni, vlerësohet pacienti që ndodhi në sallë operacionit. Vlerësimi fillon që nga pamja jashtme, nga le të themi nga një vlerësim fizik i strukturës anatomike të pacientit dhe kryesisht të pjesës gojës me të cilën do kemi punë në anestezi generale, sepse çdo pacient duhet theksuar kjo që i nështrohet anestezis generale intubohet dhe shumë mica e njerëzve këtë gjë nuk e din, do më të një intubimin e morën vesh nga COVID-i, por të gjithë pacientët që i nështrohen anestezis generale, intubohen, le të themi pjesa dërmuese, sepse ka dhe metoda tjera që edhe shmanget intubimi, pjesën dërmuese, pacientët e anestezis generale, intubohen. Dhe shikohet struktura anatomike e gojës dhe hapësirës së brendshme të gojës, dhëmbët, mjekra, nofulla komplet, me idenë për të parë se sa e vështirë dhe jetë procesi intubimit, i cili në rreth 1% të rasteve është realisht i vështirë dhe është sfidë për anestezistë. Përveç kësaj, vlerësohet edhe anamneza, po themi historia mjekësore e pacientit, ka të bëjë shumë nëse pacienti vuan nga sëmundje të ndryshme kronike, apo jo, nëse çfarë lloj medikamente shka, të cilat disa prej tyre ndërpriten para anestezis, vlerësohet edhe, po themi, me teste laboratorike për të parë, sepse, po themi, mund të jetë një pacient që nuk shfaq asnjë problem shëndetësor, por që nga nëpërmjet analizave apo testeve të ndryshme të dalin probleme që mund të janë sfida për anestezistët. Kështu që bëhet një vlerësim, një check-up, le të themi, para prak i organizmit të pacientit, pra një vlerësim, një fotografim real i gjendjes së pacientit. Dhe jepni okay dhe japim, dhe jemi ne që japim okay për a duhet kryer apo jo interventi, a duhem bërë analiza shtesë apo jo, a duhet dhënë një support pacientit para se të futet në anestezi apo duhet filluar me një anestezia. Për këtë, ka dhe një klasifikim të shoqatës amerikane të anestezis, e cila e ndanë në 5 grupe pacientët, pacientët normal që është ASA 1, ASA 2 janë pacient me sëmundje të lehta shoqëruse, ASA 3 pacient me sëmundje të rëndë kronike, por që marin mjekim, dhe që, po themi, i kanë stabilizuar parametrat, po themi me diabet, me tension, që marin mjekim kronik, por kanë një glicemi, pra një sheqer, po thuaj se afër normës ose në vlera optimale, një tension të stabilizuar nga përdorimi i ilaçeve. Janë pacientët ASA 4 që janë pacientë të çekuilibruar nga problemet shëndetësore, po themi një diabet me vlera të larta, me glicemi të larta, apo me tensionet të larta, apo pacientë me problemet të rënda pulmonare, apo probleme të veshkave me azotemi, kreatinemi, pra me funksion të veshkave të ullur. Dhe pacientët ASA 5 janë pacientët moribond që po thuaj se në qoftë se nuk ndoryhet të këta pacient, ata humbasin jetën. Të gjitha këto le të themi në sa më i lartë jetë, do të ASA 3, 4, 5, aq më i lartë është dhe risku anestezis. Ka pacient të cilët nuk mund të kryhet anestezia që përjashtojnë totalisht? Teorikisht të gjithë pacientët në qoftë se është indikuar operacionin, pra duhet kryer operacionin, teorikisht çdo pacient operohet në anestezi, pra anestetizohet, le të themi. Por se sa do i mbijetoj ndoryrjes apo jo, këtë e tregon koha, sepse nuk është vetëm problemi i fazës së operacionit, por është edhe periudha postoperatore, sa arrin pacienti që të rehabilitohet nga ndoryrja, sepse vetë ndoryrja është një tërmet për pacientin. Pacienti është tamam si ajo shtëpia që pëson një tërmet dhe fillon pasaj me remetimin mbas tërmetit. Kjo është ajo që ndodh tek pacienti që i nështrohet anestezis. Pra e kalon, po themi, anestezin dhe operacionin dhe, po themi, kalon në reanimacion. Aty pasaj fillon rehabilitimi i pacienti, apo rimarja e vetes. Në qovë se pacienti arrin që t'i mbjetoj dhe operacionit, po themi, dhe reanimacionit, pra shkon në shtëpi,
Në të kundërt pastaj kemi mbyllet cikli, po themi. Në të kundërt pastaj kemi humbje të jetës. Në botë sot anestezia, lëndët anestetike janë shumë të sigurta dhe po them që edhe mjetet që kanë mjekët në dispozicion janë të shumë fishta. Kjo bën që risku anestetik të jetë 1-3 raste në 100.000 anestezi. Dhe këtu dua të ndalemi pak, doktor, sepse shpresa e madhe që ka individi karshi mjekësis, bën që kur zhgënjimi deri në humbje jete, kthehet pastaj në një bumerang për personelin e tjerë. Dhe ne kemi pasur raste kur gjatë anestezis pacienti ka bërë exitus, ka humbur jetën. Dhe është akuzuar reagimi i vetë trupit karshi substancave anestetike të përdorura. Çfarë ndodh në këtë rast? Këto janë raste fatale, faktikisht, zakonisht për këtë akuzohet hipertermia maligne, që është një komplikacion i anestezis, edhe që asnjë anestezis nuk do që t'i ndodhi, por ato janë raste të ralla, por që ndodhin dhe që në përgjithësi nuk menaxhohen dot. Janë, domethënë në shumicën e rasteve nuk menaxhohen, nuk arrin të menaxhohen dot. Por që fatmirësisht janë raste shumë të ralla dhe prekin çdo lloj mosh, kryesisht mosha të reja. Kjo është fatkeqësia që prekin mosha të reja. Janë një sfidë, një vështirësi e madhe për anestezistët dhe nuk mjafton një anestezist për ta menaxhuar, por idealja do ishte të ishin disa veta njëkohësisht për të menaxhuar një pacient të tillë. Do një ekip të tërë në rast të tillë. Në spitalin ku unë punoj kemi pasur një rast që fatmirësisht është menaxhuar me hipertermi maligne dhe ka ndodhur pikërisht në fund të operacionit, pra gati kur po mbaronte operacioni. Do të thënë çdo gjë ka shkuar mirë deri në ato momente dhe kjo është ajo që është tamam si në ato lundrimet e dikushme që të zinde stuhia, kur afroheshe të breku, kur afroheshe dhe rezikoje që të mbydheshe. E njëta gjë mund ndodhe edhe në anestezi, pra ti ke pacient që realisht i konsideron të lehtë dhe gjatë periudhës së anestezisë mund të komplikohet në fillim, në mes apo në fund të anestezis, nuk ka rëndësi, por ekziston ky rrezik teorik. Gjithsesi, fatmirësisht, anestezistët, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm në botë, por edhe në Shqipëri janë goxhat përgatitur, sepse është janë veprime që duhen kryer brenda sekondave, brenda minutave. Pra nuk ke kohë atje të mendosh çfarë ilaçi të jap apo mos i jap pacientit. Po kur shkon në reanimacion pacienti, vazhdon ta barti me vete rrezikun, ja e kaluam të bregun e parë, do të thonë ja hodhëm anestezis. Varet nga pacienti, edhe brengu i dytë mund të jetë i vështirë. Po ka një gjë që sa më shumë kohë kalon dhe pacienti po themi mbjeton, aq më të mëdha janë shanset që ai të përmirësohet dhe të ta kalojë këtë fazën e reanimacionit. Domethënë është shumë e rëndësishme koha në momentin që pacienti po themi orët kalojnë, nuk komplikohet, nuk pason probleme të tjera, fillon stabilizohet, fillon të përmirësohet gjendja, edhe mundësia për dal nga reanimacioni është shumë e lartë dhe ju na keni sjell një mask, po, është e anestezis apo e reanimacionit ajo? Kjo është më shumë në reanimacion, është një mask oksigjeni. Kjo është një ndër ato që u përdoron në Covid për shumë? Po, po, pacientët që kërkonin suport respirator, një krah i maskës lidhet me oksigjeni dhe tjetra puthitet me maskën e cila vendoset në fytyrë tek pacienti dhe i jep disa litra oksigjen. Dhe kjo pjesë ka burimin e oksigjen që vendoset dhe kjo vendoset në fytyrën e pacientit. Dhe siguron oksigjen në flukset larta. Kjo përdoret vetëm kur litra. Kemi një mushkëri jo të zonjën që ta kryej funksionin? Po, pikërisht, për shumë arsye pacienti nuk arrin dot të kryej frymarrje eficiente. Rrjedhimisht bie niveli i oksigjenit që ai ka në gjak. Oksigjeni është shumë i rëndësishëm për të furnizuar gjithë organizmin dhe hynë në përmjet mushkërisë. Kjo pajisje, në momentin që, po themi, ajri i dhomës ka 21% oksigjen, duke suportuar pacientin me oksigjen, ne mundësojmë ati që t'i çojmë sasi më të madhe oksigjeni në mënyrë që ai, edhe pse mushkërinë ka të dëmtuar,
ajo mu shkrije vojtur këtë sësi oksigenit të madhe që i vjen në përmjet ndimës, ta shpërndaj në organizm. Dhe në këtë mënyrë ti siguron presione më të larta të oksigenit në gjak dhe siguron një sasi optimale oksigenit në inde për të funksionuar, për të bërë punën e tyre. Në momenti që këto gjëra çdojnë, pastaj kalon në forma tjera oksigjenimi, në forma jo invazive, pra në përmjet disa pajisjeve HFNC High Flow Nasal Cannula, që është një pajisje e cila siguron flukse deri 60 litra oksigjen. Në qëmë se kjo jep 10 litra, ajo jep 60 litra. Në ato dy tubat që futën dhe hunda, që ne i shohim. Po, është komode, ne në spitalet private e kemi këtë pajisje. Deri pastaj në maska si papi, bipapi, që janë qojnë presion të lartë oksigjeni, me synimi për jo vetëm të qojnë oksigjen, po edhe të përmisojnë funksionin e mushkris, dhe pastaj kalojnë në format tjera që është ventilimi mekanik ose frymarrje artificiale që është intubimi. Duke vendosur një tub endotrakeal për nga goja deri në trake, dhe tubi lidhet me aparatin respirator, i cili qon flukse oksigjeni në format ndryshme. Imiton frymarrjen e njeriut, por në forma nga më të ndryshme, në varësi të problemit pulmonar apo jo pulmonar që ka pacient. Se nuk është e thënë që të jetë problemi pulmonar që ta çojë pacientin në atë gjendje. Funksionon jo vetëm kur kemi probleme me mushkë. Sigurisht. Tani më që më përmendët traken, edhe do e mbyllim fatkeqësisht këtu sepse doja shumë të për minuta me ju. Një kuriozitet hollywoodian. Reanimatori nuk është reanimator vetëm brenda ambienteve apo kullës së tij, është edhe jashtë. Është e vërtet të ndodhi siç e shohim në ato filmat e Hollywoodit që i çan traken me stilolaps edhe fillon e merr frym? Ndodh apo është shumë artistike, shumë fantazi? Është shumë artistike e para sepse nuk mund të shkahet lëkura me majnë e stilolapsit, dhe shumë e trashe dhe nuk... Sa rrinë që ta bëj? Unë personalisht më ka ndodhë njëherë të bëjmë në urgjensën e QSUT-s, mos ndodhë kur askujt, sepse janë situata ekstremisht të rënda dhe shumë deprimuese dhe për stafin. Në më ndëshosh dikë të nxirë që nuk merë do të frymë, që mund jetë koshient, por nuk arrin do të marë frymë nga blokimi në rrugë të frymarjes, e që zgjidhja është ajo trakeotomia e urgjensës, që idealja do ishte të mos i ndodhi askujt, por që ndodhi në, sidomos në sferën e mjekësisë, dhe në spitale zakonisht. Por me stilolapse e me vendosin e tubit të stilolapsit është, gjithmonë duhet qara aty, po nuk është aq... Praktikisht është e pamundur. Praktikisht është e pamundur, edhe është pjesë e filmave, nuk... E hodhëm poshtë një... Si punë e saj, legjende ka dhe plot tjera, por... Që lidhen gjithmonë me reanimacionin. Unë u falenderoj që u kisha të ftuar, doktor. Falenderit për shtef. Faleminderit juve. Shumë faleminderit. Kishim të ftuar mjekun anestezist e reanimator, doktor Erjon Panajoti. Do të kemi një tjetër ndërprerje dhe do të jemi bashkë me personazhin frymëzues të kësaj shëndetësie për sotë.